have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas, and when you walk down the street, say Bluza, po ti këtu. Pa atmosferë festive, po kërkoj për ndonjë dhuratë speciale. Ka shumë gjëra veçanta, saqë nuk di se çfarë të zgjedhësh. Ermal, po kjo kutia? Me vërtet, po hani e shikoj çfarë ka. Emocionet tuaja ishin dhurata më e bukur për 2014-ën. Le të jetë 2015-a, viti rajeve të zemrave. Gëzuar!